Jemi njerëz të çuditshëm ne shqiptarët. Kemi një vend vogël, prallor, por e duam vetëm kur na e shajnë të tjerët, dhe e shajnë më shumë se asnjë tjetër. Themi nuk jetohet këtu dhe ikim, po kur ikim, e kemi mendjen vetëm këtu. Në punë pim kafe, edhe në kafe, lazim për punën. Në shtëpi mbledhemi vetëm për të dalë përsëri dhe për t'u ankuar për këtë dreq vend. Po tani, tani që shtëpia është plot, vetëm me kokë në dritare. Tani që vendi është bosh në gjithë të qetësi, pas smog, na zien gjaku për t'ja kaluar në këmbë rrugët, plazhet, malet, na mungon puna dhe po na pras shpirti për pak kafe. Me muhabet. Këti virusi me emrin prej birre, më shumë se frikën. I kemi natin e madhë pëse në ndao me Shqipërin dhe me shoqërin. Tani nuk duam të ikim nga Shqipëria, duam vetëm të rikthehemi në rrugët e saj. Njerëz të çuditshëm ne shqiptarët. Gjithnjë kemi atë që s'duam dhe duam gjithnjë atë që se kemi. Dhe me gjithë se kemi kaq të bukur Shqipërinë, u desh një virus që të ribijem në dashuri me këtë dreqë vëndi.